Proces në bazë rekomandimesh, kështu e ka cilësuar kryesocialisti Edi Rama procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në një intervistë dhënë për Zërin Amerikës, ai është shprehur se rregullat e lojës janë të qarta për politikën shqiptare, realizimin 12 pikave. Në këtë kontekst, ai shënjestron mashtrancën për mos realizimin e pjesës së saj, pasi sipas Ramës, opozita po jep kontributin e plot me pjesëmarrjen në parlament. Unë besoj që pavarësisht se çfarë thon palët, është shumë e qartë që integrimi në Bashkimin Evropian është një proces i cili zhvillohet mbi bazën e rekomandimeve të vetë Komisionit Evropian. Dhe rekomandimet e Komisionit Evropian janë të qarta, opozita shqiptare ka marrë përsipër të gjithë pjesën e vetë, ndërkohë që i takon qeverisë të marrë përsipër pjesën e saj, e nëse në atë pjesë që ne kemi marrë përsipër gjërat duket se po shkojnë më së miri pasi kemi krijuar kushtet për një konsensus të rëndësishëm në sallën e kuvendit, në pjesën që i takon cilësisë qeverisjes, që lidhet me luftën kundër krimit dhe korrupsionit, që lidhet me performancën e sistemit gjyqësor, e kështu me radhë, duket se gjërat nuk po shkojnë në drejtimin e dur. E pra, le të jemi të qartë, është e lehtë të fajsojmë njëri tjetrin, si është e lehtë që në gjykimin e palëve të mbetemi tek përcaktimi se të gjithë janë njësoj, por jo vetëm të gjithë nuk janë njësoj, por nuk kanë të gjithë njësoj të njëjtën përgjegjësi. Sa i përket reformës së zgjedhore, Rama a shprehur qartë se ku shkel dakordësinë lë të hapur dyshimin për zgjedhje jo të lira të ndershme. Ai shtoi gjithashtu se pjesëmarrja e Partisë Socialiste në Komisionin për Reformën Zgjedhore është dhe zërje i kërkesave të aleatëve të koalicionit. Në tryezën e reformës zgjedhore ne kemi vendosur pikat ku mendojmë se duhet të fokusohen palët në funksion të asaj çka ka konstatuar dhe pastaj rekomanduar misioni i OSBE Odirit. E në rast se në çështje si ato që lidhen me përmirësimin e sistemit zgjedhor, mund të kemi mungesë dakordësie bazuar në vullnetin politik të secilës palë, në çështje që lidhen me përcaktimin e rregullave të lojës dhe me adresimin e atyre problemeve që kanë shkaktuar gjithë ato situata tërësisht të papëlqyeshme me zgjedhjen në Shqipëri dhe kanë cënuar integritetin e tyre, është e domosdoshme që palët të gjejnë dakordësi në rast se secila palë do vërtet zgjedhje të lira dhe të ndershme. E kush në këtë përpjekje i bie ndesh parimit dakordësisë, sigurisht që pastaj është plotësisht i dyshueshëm për mungesë vullneti për të pasur zgjedhje të lira dhe ndershme. Duke sjellë në vëmendje ngjarjet e 21 janarit, ai është shprehur i ndinjuar për mos ndëshkimin sipas të vrasësve, ndërsa ka mohuar që pas akteve të dhunës së protestës të fshihet partia e tij. Faktet flasin më mirë se sa çdo koment që unë mund të bëj. 132 persona ndër protestuesit janë ndaluar, janë hetuar, janë gjykuar dhe kanë paguar pjesën e tyre të përgjegjësisë në një proces i cili është deri më sot tërësisht i pabarabartë, sepse ndërkohë që protestuesit e kanë pasur të gjithë pjesën e tyre të përgjegjësisë karshi ligjit si pjesë të një procesi nga ku kanë dalë edhe të dënuar për shkenjen e ligjit, nga ana tjetër, vrasësit dhe urdhëruesit e tyre vazhdojnë të jenë të pa gjykuar dhe të pa ndëshkuar as moralisht, as politikisht dhe aq më keq as ligjërisht. Por do të marrë okejnë e Partisë Socialiste zoti Fatos Nano si kandidat për zgjedhjet e ardhshme presidenciale, kryesocialisti Rama përgjigjet. Ne mendojmë që Shqipërisi duhet një president i cili të jetë garant i unitetit kombëtar dhe padyshim edhe garant i atij zinxhiri institucionesh
që kanë lidhje të drejtë për drejtë me Presidentin e Republikës. Për këtë duhet një proces dhe duhet një dakordësi me spalve për të vënë interesat kombëtare dhe interesat edhe të integrimit të vendit, sepse ky është një test për pjekurinë e klasës politike dhe të vetë vendit në një proces si ai i integrimit mbi interesat e palëve.